Çfarë lumturie, çfarë gëzimi, ha? Sa i zdo shqiptari në gojë punën, lumturohet. Shpërthejmë do të kitin dhe qeshura, kënaqet. Si puna ti, nuk ka pune, nuk ka pune. Qa bede? Jam bërë sa bosa, pa për ne nuk pjosine. U vrita i bosa, ku është do pun, hajde, do pun ti? Qa bede, qa bede? Me dy kimetave, mua më gjete dje. Ka gje këtu e? O, sa gjete që thanë, e mo, bun në fun. Ku? Ndimoj vëllan. Po vëllaj, ku punon? Pa pun. I prova, qitë, i prova! Të ka hip tani lik, o bolo, e, e. O je këtu. Po si jeni me fjerin? Hajde më këtu, o bolo. Ta sti që jam bo vip mo, nuk këm bo syni drit, hit fare këm bo. O bolo. E si jam me fansave ti, me fansave ti. Bolo. Iki unë! Ma vje kesh pas të përkas, ma ty i përkas këtyne! Faleminderit! Ik! Përsa! Ik! Ma përsa! Hajme këse oti se përna saka! Sa shaka, ma, sa shaka! E pa ta një s'ka! Unë dhe të bajnë në s'kendim më një njërë aty me publikun! Ome, të do, më përtit sas! Si? Se të përkas, ma ty! Se më përkas mua! E pa s'ka! O me mua, o me publikun! Jo! Me këta! Hajde, më të publikun! O, bolo! O, bos, o, bos! O, lupi, o, lupi, o, lupi! Më myti, suksesi, më myti! Gjitha të autografe të spërnda, më! E në gjithë njerëzit të n'kap mu për flokës! Jo, ma, jo! E? Më fale nga trova! E nga trove! Për i vetlas! Po, ke sukses, e? E mërë bos spërndava autografe! Shumë bukë, për një autografe për mua, pa? Ska, më, marun! Sosë më spi, mos ka ngellë një! Aman të keqen! Se po më le pa autograf? Jo, me jo, e, ho, boso, smundurie mo dhe gjitha to jo. Fansa, gjitha i suksesi mo, mo, i tha tu dalë për e spije, e në iste mu së buri spis, plot me njerës që ullëricin, që përticin, që qësin cyt, e në tham pa mu, i thas, prit mi me, prit mi i thas, se vje boli për ju, e në njit mutura ta gjith mu, me letra mdor, e në njit marzi buri mo mu për para, më tha mu një, i thas, po me, ty të pari, i thas, ki ti dhona autografën ati, ta, e me mësa muaj, ca bone ma, i thas, autograf ka boli, a i ting, një të maras, mu më mërzojnë tokë. O, pëse të goditi? Po, se ata i thim të uzi për faturat afrofet kesit. Me letra ndorë, e ne kujtun se unë isa faturisti. Ano, nuk e mendua që t'isha i artisti madhe, ha? Një gotë tjetër se ka në zelozin këtë mes. Ka. Më tha mu, e, o bol vipi, sa porz keme? Aha. Sa, të paktën sa, futin e i gotë uj, sa, mos ngres plun, sa, kur t'bos në i pod. I tha, pse mi mizerje, sa jo mund petonjere? Shumir ka thënë. Ndërsa i tjetër ka ram dasni me mu, e me mëso me thase së mësë mëso në telefon mu. Qa të shkruan? Po, më shkruan, jam si një lule, mos më lërë të vysken për ty.
O, di qëfar i thua? Ja, unë i thas, me son drejten i thas, në falke nga tru adrese, lullet mi uit mama mu. Budalake, ku e di ajo që ti nuk e përdor muslukun? Fare, fare! Po? Fare, e ne, bosa skovan takimu në i ven romantik. Me atë? Po, ke kopë si botanik. Ja, me. Po, natën, natën? Natën, natën, natën herët. Ju, kena nejt në tavolinë atë mu, e ne, ajo më sifte mu, unë e sifta atë. Ajo më sifte mu, unë e sifta atë. Kur më sifta jo mu, unë e sifta atë. Kur e sifta unë atë, ajo më sifte mu, unë ullfa kokën. Më tha mua jo, sa ke, tha? He, po të vjetë zorë, tha? Jo, misas, po më vjetë sikë gjumë. Po pse, u patë shumë ko me njëri tjetërin? Sumë, sumë, 4-5 orë kena një tupa, tupa. Po, mirë, kena një knaqër. Po, më këputi gjumi, su, su, sa kësu. Më të nejmë sa mu, a do pi me i gjosa që të nez na i cikë, po me i sas pi, me i sas, mu më boj një asure. Aha. Po, e pive? Po, e pive asure, e në masa nej sa, a mon sa, bolo sa më boj në i gjumë nga toj që di ti sa, se marova sa vdi që fare sa. Wow. E në i sas, po me i sas, ta bo bolin vetë të i sa. E siva balin u si atere. E ne, një të cuni, sa soj si kënkom, u su ajo. I sas, këse u një kësu, u kësi ajo. I sas, për kulli si këpara, u kërkull. Por e për zotin tatë, i sas, majt durët për para kësu, i majt i kësu. I si këne komët që t'kez bazament, i sas. A, su? Vazdo, bolo, vazdo. I sas, prit të si, sas, sa të mori cik se njestër. I the ti? Po. Bo, bo, që pas e punu. Nja puna kësu në dorës. Po, ua. E aso, e ne, masa ne, mësa ajo musa, ca jetu boj, sa spriti, sa slimir, a, plak i qilë, për të stifësa në zetë, të stifësa. I the ti? Po. O përse kaloj njeri aty afër? Jo me jo, jo me bos jo, po jeste pjesë e filmit shqiptar. Asu, ajo aty iku, së mpa mu më me sy. Qa thuam? Po për zotin ta... Po ti për fragment filmi e qove andeja? Po me sy tje bosa filmin. A... Edhe pjesa edhe iku? Jeste më e bukra pjesa filmin. Qa thuam, bërë? Po përse iku, trëm? Po u trëm, nuk e di se... Qa thuam, bërë? Po sa di sa e bukurisë, bërë? Filmi, po e bëjmë bashkë, bërë? Sife, bëj si këtrupin kësu. Po, bërë, a, guzimtarët prapësht? Pa jo, bërë, bërë, hapin e durët, i hapa dhe duar, ullën e sik trupin, po? Ullën e sik me, a? A, su, prit një se, a, kjo është heroj kërësor i filmit. Qfar roli kam në filmun? Ti e topi. Topi? Topi, topi. Topi? Munë jom mato gruda që do stime top me rëfifin. Prit të si, se do bojmë luft, luft të bojmë. Po jo, së konë. Do shtish me mua. Do shti me ty. Ajde, shti. Do të bojmë e refisin. As njerës kam qënë top një të nëtime. Prit, ajde, se do e provo sot. Do knoqes. Prit të mori sik një sonin. Jo, një sekund. Një sekund. Një, dy, të ati mori. Prit. Aaaa. Që hame! Prit të si! Asu! O, berifisi! O, të stifësa në dhe! I ke berifisi! Me gjithë të spije të së mbës! Të si të të vrës! Të të zduk! Zjarë! Si kom bojë gjo me refisit. Ho, buzo, më falë, kom haru me të musë. Të si, të sofi me refisit, si kom për të po, fjullë në kom për të po. Hajde, buzo, hajde. Do shtish me mua. Po pra me top të të stitë, ja fusë topit këtër e tapu e në rësitit. Këtër! Po, bono, po se ke nga truar, o? U, ja... U, po më fale, kom nga... Më fale, kom nga truar. E, pra... Prit me rësitit, prit se të të regojnë. Prit,
Ta hap gojën unë. O, bono! Po, poso! Qo spete o të ikëm puna i beresisi? Jo, bono, se më dhëm, më dhëm! O, bon! O, poso! O, bono! Po, më se kuptoj se po ta futa unë postive ti do bua sa këtori mu në filmi! Qo, o, poso, o, poso! Hi! Po, se kuptoj pëse kom frikë gjithë në venuit film me mu! O, bono! Ajde bëhu topi ti, këta shuaj me refizin, publicitet! Publicitet!